Si e shifni kryetarin... Të rinjt e partive politike shqiptare ulën në tryezë të përbashkët për të debatuar se sa të rinjt janë të përfshirë në politikat krijuese të partive, por megjithatë, nuk lan pa i përmendur kryetarët e partive duke i lëvdruar se kush është më i miri. Kryetari Ali Ahmeti është një i vetmi kryetar i cili ka një vizion, një qëllim të pastë për të ardhmen, është i vetmi kryetar i cili deri më sot asnjëherë nuk është marrë me oponentët e politik, nuk është marrë me sharje, me ofendime, si shmerën kryetarët e partive të tjera. Është një njëri modest, është i drejt dhe është njëri pa kompromis kur bisedohet për ndonjë vendim, sidomos në çështjen shqiptare. Unë mendoj që Mendu Thashi është i drejt dhe shumë këmbgulës. Ai ka një bagazh të madh historik dhe mendoj se historia do ta pozicionojë atë gjithmonë në anën e drejtë dhe asnjëherë nuk do ta pozicionoj me oportunistët. Zjadin Sela është aktivisti më i mirë që kemi ne në Aleancën për Shqiptarët, është njeriu ndoshta më i sinqert që kemi aty. Afrim Gashi është intelektual, mbi të gjitha është njeri. Vlerat njerëzore mbi sundojnë te kryetari alternativës. Ndryshe kryetarët e forumeve rinore rrugë të vetme për vendin shojnë hyrjen e vendit në Bashkimin Evropian. Aktivitetet e forumeve gjatë periudhës kanë qenë informimi i qytetarëve për virusin korona dhe shpërndarja e maskave mbrojtëse për ta. Por po ashtu ata diskutojnë edhe për zgjedhjet e ardhshme dhe aktivitetet të cilat planifikojnë t'i realizojnë.